Do flasim në minutat në vijim, teksa në studio kam të ftuar për të folur për këtë çështje Elton Marinin, ekspert futbolli, njëkohësisht ish drejtori sportiv i Partizanit. Faleminderit që pranuat ftesën, zoti Marin. Faleminderit ju. Ju mungon pjesa e Partizanit? Më mungon pjesa që jeni drejtori sportiv. Normalisht që dhe Partizani bën pjesë te kjo lloj mungese, sepse kur përkushtohesh edhe bën punën me profesionalizëm, gjithkujt i besoj që do t'i mungojë. Sidomos kur shoh pastaj që fryzët e punës time vazhdojnë edhe ndjehem edhe i kënaqur për atë që shoh. Ata që marrin vesh nga sporti më tepër se sa unë, më kishin përgatitur materialin ku thonin që nuk ka favorit përpara orës 19. Për ju jam i bindur që ka një të tillë apo jo? Por në përgjithësi njerëzit kanë tendencë që të përdorin fjalën jo favorit sepse finalet zakonisht konsiderohen se ekipi është i fortë. Si ndeshje ku 50% me 50% ndahet çështja e rivalitetit. Ai që shkon finale patjetër që ka meritat e veta, edhe pse ndoshta dikush është më i fortë se tjetri që shkon finale. Por në gjykimin tim, unë besoj që duhet të ketë një favorit. Jo sepse kam qenë pjesë e Partizanit, po e shoh Partizanin dhe mund të argumentoj pse e shoh si favorit. Për disa arsye. E para një që është ekip që ka detyrim të mbrojë titullin sepse është një ekip më i pjekur si vjet. Medalja e kampionit t'jep vetbesim, t'jep tjetër ndjesi. Gjithashtu të shton forcat që ti të jesh i bindur në atë që bën gjatë gjithë vitit. Ka një organik të jashtëzakonshëm shumë të pasur. Sidomos reparti i sulmit është nga më të mirët në Shqipëri ose më i miri me shumë variacione. Dhe gjithashtu ka një faktor që nuk e ka Ignatia, që ka praninë shumë të tifozëve në qytetin e Tiranës. Në gjithëse finale luhet në Tiranë, besoj që shumica e tifozëve do të jenë pro Partizani. Ju mendoni që po të luaj në vend tjetër do kishte ndikim prania e tifozëve? Po se Ignatia, le të themi të drejtën, 2000 tifozë ka gjithë gjë. Pra, një qytet e vogël, kështu që nuk mendoj që do edhe sikur shkojë gjithë qyteti në stadium, nuk besoj që plotson kuotën e nevojshme për të bërë diferencën, por tifozi është faktor, është lojtari 12, kështu që nuk mund ta. Por a mund të shpresojmë një kohë si zoti Marini tek faktori hirushës për Ignatin? Varet nga lloji i kputucës si ka hirusha. Nëse nuk e vret gishtat, se përndryshe nuk gjuan do topit. Kjo jo për të mos perspektivën Ignatin, bile është një ekip që me thënë drejtën duhet të folur fjalët më të mira sepse ka krijuar një sezon si vjet shumë stabil. Bile deri në pjesën e dytë sezonit ka qenë skuadra që luan edhe futbollin më të mirë, por çuditërisht patën disa ndryshime në janar që në gjykimin tim nuk është se e ndryshuan për mirë skuadrën, po e ndryshuan pak për të ulur nivelin, po nuk i gjenden lojtarët për të zvendësuar ata që u larguan. Kuptohet lojtari kryesor humbi jetën, i ndjeri Rafael Duamena, që ishte pika kryesore e sulmit. Dhe sulmues i ri që ka ardhur nuk e ka peshën e Duamenës. Por edhe 2-3 ansorët që u shitën apo 2-3 lëvizjet që u bën në tregun e transferimit të janarit, nuk besoj që e mbushën atë boshllëkun që kishte cilësia më pashme. Përveç kësaj edhe automatizmat besoj që kanë ndryshuar sepse një skuadër që luante pothuajse në memorie të automatike të veprimeve të veta, mbas janarit u duhej që të rishfaqnin, le të themi, disa mekanizma të tjera që për shkak të rotacionit shumë që kanë bërë stafi teknik, duan kohën e vet. Megjithatë, është një skuadër që luan shumë mirë, ka një repartin e fushës e ka pikën më të fortë dhe besoj që aty do jetë le të themi baza e Ignatias për të. Meqenëse përmendët repartin e mesfushës, a mund të bëjmë edhe një përballje taktike të dyja skuadrave që do i gjejmë sot? Patjetër. Të dyja kanë repart me sfushë shumë të mirë, por ka një ndryshim që reparti i Partizanit është më i ri dhe është më dinamik në veprimet e veta, është repart me dinamikë të caktuar. Ndërsa reparti i Ignatias është më i rafinuar dhe më ekspert. Këtu i referohem për shembull Aleksit, që është të paktën në këtë moment ndoshta numri 6 ose mesfushori defensiv më i mirë në Shqipëri. Fernandos, që është një nga mezzalat ose gjysmë mesfushor, që i themin e numër 8. Edhe ai është në nivel shumë të lartë. Zeynullaj gjithashtu që është mesfushor që ka disa si golash. Njëtën gjë, të paktën për dy numrat 8 e kemi edhe nga ana tjetër që janë shumë cilësor, Rapaj, Maget dhe Mehmeti, por e tha dinamizmi i Partizanit le të themi vjen peshore me eksperiencën edhe atë automatizmin që kanë këto mesfushorët e Ignatias, si kanë më shumë se 2 vjet që luajnë me njëri tjetrin. Në ndeshjen e parë të Partizanit atë me Skënderbeun, pam një diferencë të ngushtë
mes njëri tjetrit. A do jetë edhe rezultati i mbrëmjes së sot me njësoj sipas jush? Ndeshja ndryshon nga ndeshja, besoj që me Skënderbeu nuk pati asnjë lloj historie sepse Skënderbeu ishte jo i surprizuar, por le të themi gjysmë ekzistent në atë përballje për shkak të shumë elemente që duke filluar nga eksperjenca herë e parë që një grup i ri lojtarësh shkonte në përballje të tillë, këtu që Partizani me sforco le të themi as gjysmat e veta arriti ta kalojë ta menaxhojë ndeshjen me shumë kujdes. Ndërsa ndeshja sot më është all in. Nuk ka as dy rezultate siç kishte ndeshjen e kaluar Partizani, apo se që kishte Ignati me Vllaznin, që edhe me barazimin kishin favorizim se mund të kalonin për shkak të rregullores. Ndërsa sot është all in, është gjithçka për gjithçka, domethënë duhet të fitosh patjetër që të ngresh titullin. Gjithçka për gjithçka, jo vetëm brenda territorit të vendit, por për të luajtur pastaj në kompeticione më të gjera. Gjithçka për gjithçka për shumë arsye, gjithçka për gjithçka për të luajtur në Champions League, që është kompeticioni më prestigjor sot i luetur i futboll në Europë, pa na shkaluar kampionate të prestigjioze, kuptohet. Por në nivel ndërkombëtar është le të themi liga më e fortë, Champions League. Pastaj kemi pjesën financiare që pjesëmarrësin në Ligën e Kampioneve si vjet i shtohen të ardhurat për shkak të skemës së re që ka adoptuar UEFA dhe që është herë e parë si në këtë vit. Por mos harrojmë që titulli i kampionit pastaj është çështje prestigji. Partizani do doje që të rrisë numrin e trofeve, Egnatia do doje që të fitojë për herë të parë në histori për të përmendur Hirushën pastaj që të kemi te Hirusha, kështu që i kemi all in për shumë arsye. Mirë,